Është e vështirë, jetë e digjeneruar, Jerë me hale, parajsë e korrupuar. Si është jeta, more miq? Qa janë fleta e qa janë fiq? Si beqar dhe të martua dhe për qa të stacionuar? Si është jeta, mor vëlla? Më shumë haj që s'ka. Të tall tjetri kur punon, një pik djerë se vetë s'lëshon. Një vobekti s'ka mundësi, ndaj beson në Perëndi. Ai që mundësin e ka, pa punuar ron si pasha. Jeta e si të të marë, për të martuar dhe beqarë. Kush ja di anën rë më mirë, pa u munduar, pa djersirë, oh. Kush punoj rojti si mbret, sepse pati marifet. Qysh ma e punës marifeti, kush nuk di, në bisht të urës beti. Jetë e vështirë, jetë e digjeneruar, jetë me hale, parajsë e korruptuar. Jetë e vështirë, jetë e digjeneruar, jetë e zez, vështirë për ta kuptuar. Kjo i ra për pjesë shumis, të punoj të ull kuris, sepse hilja dhe hile qari i rënvarur sigur kandari. Aja mish e pilaf, ty të tun këm në qafë, të shtrëngon sa më shumë mundet. Ai merr miellin e ti akrundet. Kush nuk pati as shpije as pron, sot ka hipur lart në fron dhe bën jetën e këndezit, të tregon dhe gishtin e mezit. Zyra plot me sekretare, të martuara dhe beqare, bjonde, brune, ku di unë, që janë vetëm për një punë. Për ato nuk ka vle shkolla, veç të vishën me të holla, mini funde do mos do, se puna kështu e do. Këta shefe sekretare e kam bler jetën me pare. Punon ti për zonja e zotrin, që të mbushur qafën me florin. Bjeri kazmës, bjeri lopatës, dhe në funda qafën e patës. Ti gjithmoni humbur mbete, se s'mendove kur për vete. Mendon për ata mbitë që hipin në fron e nuk zbresin më. I ligus të jep derman, mbaje në pëllëm, mbaj të shan, e ushqen me buke gjell. Ai do që të të pjek në hell. Jetë e vështirë, jetë e digjeneruar, jetë me hale, parajsë e korruptuar. Jetë e vështirë.